E Siona, sa po ndoshem materialin, ndoshem rigjith materialin që ti kishe përgatitur për për shtetarët amerikanë që kanë vizituar Tiranën. I fundit është sigurisht ish presidenti Bill Clinton, por le të fokusohemi pak tek agenda e sekretarit Blinken sot para se të flasim për gjërat e tjera. Cila pritet të jetë ajo? Kë pritet ai takoj? Ka patur shumë zëra për një takim ti me të posaçëm me kreun e SPAC dhe drejtues të tjerë të SPAC, zonin Dumani dhe të tjerët, nëse mund na thuash diçka më shumë. Do të ketë së pari disa minuta pushim në një prej hoteleve në kryeqytet zoti Blinken, përpara se të shkojë në ambasadë për të takuar së pari stafin amerikan dhe shqiptar që punojnë për të selit diplomatike në kryeqytetin tonë. Mandej do të jetë takimi i dytë me disa afgan që janë strehuar në Shqipëri prej kohësh, por që presin për të marrë një vizë të veçantë migruese në SBA, ndërsa takimi tjetër dhe i pari në kuptimin e zyrtarëve që takon në Shqipëri është ai me presidentin Begaj rreth orës 3. Një takim jo shumë i gjatë, rreth 30 minuta, i cili pasohet me një takim tjetër që zoti Blinken mban me rreth 100 të rinj, të cilët janë, po themi, trajnuar apo edukuar për programet ndryshme shkëmbimi në SBA. Dhe më pas rreth orës 4 është takimi zyrtar me kryeministin Rama, që nis me rreth 90 minuta takim dypalësh, mandej në shkruan dy marrëveshje dhe përfundohet me një konferencë shtypi rreth orës 6 pasdite. Ndërsa sa i takon takimit të diskutuar apo të përfolur me kreun e SPAC-ut Altin Dumani, agjenda zyrtare e bërë publike sot në mëngjes nga Departamenti Amerikan i Shtetit nuk përmban një takim me zotin Dumani. Megjithkëto, burime alternative lënë të hapur mundësinë që zoti Blinken ose në një drek tani kur vjen ose në një darkë kur të iki, para se të iki pra, mund të takoj disa njerëz të rëndësishëm të ambasadës, por edhe të institucioneve shqiptare, të angazhuar në fushën e sigurisë dhe drejtësisë, siç është kreu i Obdatit, apo edhe kreu i SPAC-ut, që mund të jetë një takim i ngushtë i disa individëve së bashku, por ende nuk është i takimi konfirmuar. Por në çdo rast, burime thonë se nëse do të ketë një takim të tillë, do të jetë një takim i ngushtë me disa persona të ngushtë që janë amerikanë dhe shqiptarë në këto fusha, por jo një takim në SPAC apo një takim kokë me kokë. Megjithkëtë, e thash, janë informacione të pa konfirmuara rrugë zyrtare, janë burime alternative të besueshme në çdo rast. E Siona, nëse mund të thuash diçka, dy marrëveshjet që pritet në nënshkruan, pasi është temi ana më formale e vizitës së sekretarit të shtetit. Çfarë janë këto dy marrëveshje që pritet në nënshkruan sot midis temi dy qeverive? Marrëveshja e parë ka të bëjë me programin akademik Fulbright. Fulbright është një program me cilin Amerika përzgjedh individ të shëndetshëm, nëse mund ta quajmë, ose premtues shqiptar, të cilët i trajnon në SBA, në fusha të ndryshme, siç janë ushtria, po ashtu jeta akademike, drejtësia, ekonomia në çdo sektor, edhe në fushën e medias, po ashtu ofrojnë programe akademike që këta individ shkojnë në SBA dhe marrin një lloj kualifikimi të veçantë, të cilin kur vinë në Shqipëri nuk do duhet të shkojë dëmë, dhe marrëveshja nënkupton ura zyrtare shkëmbimi që këta individ që Amerika i trajnon kur vinë në Shqipëri të mund të përthithen edhe nga institucionet tona dhe të mos lihen në treg të lirë, por institucionet shqiptare të jenë të parët që mund të përfitojnë nga burime njerëzore të kualifikuara dhe të trajnuara nga vetë Amerika. Kjo është e para. E dyta, u miratua dje në qeveri, pak janë bërë detaje publike prej saj, por ka të bëjë me informacionin ndaj shteteve të huaja ose pengimin e keq informimit. Me sa kemi kuptuar, kjo ka të bëjë më së shumti me informacionet që qeveria shqiptare ka apo Amerika ka dhe mund të shkëmbejë njëra tjetrën për vende që nuk njihen po politikë miqësore ndaj Amerikës, njëjtë edhe Shqipërisë, sepse politikat tona nuk ndryshojnë çështjet e jashtme, dhe është, po themi, frymëzuar, siç thon burimet, së fundmi nga marrëdhënia me Shqipërinë dhe Iranin, ose të paktën me sulmet që Irani ka bërë në Shqipëri. Kështu që me sa duket është më shumë një marrëveshje që shton bashkëpunimin në pengimin e keq informimit apo me ndërprerjen e influencave të huaja në Shqipëri, së pari nga Irani, por nuk mungojnë edhe rrisit e tjera që mund vinë nga mëdhe tjera jo me histore me Amerikën dhe Shqipërinë. Pa dyshim që kjo duket një marrëveshje e rëndësishme, për shkak se Shqipëria, për fat keq, e ka provuar në kurrizën e saj që është në vijën e parë të goditjeve nga temi nga forca jo miqësore me Shtetet e Bashkuara. Pa dyshim Shqipëria u godit prej vitit 2022 dhe vazhdon të goditet, për fat keq, nga grupe hakeruese të mbështetura nga Irani. Kjo edhe për arsyen apo jo, Siona, se Shqipëria
ofron stre për mbi gati 3.000 mujahidinët e opozitës iraniane, plus pa tjetër mund të futështu edhe afganët, apo edhe element tjerë cilët janë temi element bështetur nga shtetet bashkuara në temi në zonat e saj të konfliktit që kanë përplasjes me Rusin, me Iranin, me padyshim edhe me Hezbollah, cilët janë një forcë temi radikale e cila operon e mbështetur nga Irani në lindjen e mesme. Shumë interesante ajo që ti the, marrveshja dhe marrveshja tjetër shumë interesante ajo që të shkolluarit, të trajnuarit në Shtetet e Bashkuara, mos ti lien tregut lirë, po t'jen institucionet shqiptare, ato të para cilat ti mi presin. Kjo është fakt një politik e vjetër, do thoja, në Shtetet e Bashkuara, cilët kanë kërkuar gjithmonë që shqiptarët, apo të trajnuarit, jashtë t'jen ata të parë që të përfshihen institucionet shqiptare. Në fakt, zoti Blinken ka edhe një takim me ta pak më vonë tek piramida, apo jo? Me një pjesë të këtyre trinjve. Po, janë rreth 100 individ, do të jenë të zona e piramidës, edhe për simbolikën që piramida mban, ishë ambasadora shqiptare Juri Kim, tashmë një zyrtare lartë të Dashit, kur bëri parëmbrëm një komunikim me median për të shpjeguar qëllimet e kësaj vizite, ta se piramida ishte për zgjedhur, jo vetëm se të është një investim edhe e angazhuar nga Fondi Amerikan i Zhvillimit, por për simbolikën e saj si një institucion që simbolizon transformimin e Shqipërisë nga një vend që ndërtohet piramidë për të glorifikuar diktatorin në një vend që sot e ka transformuar si një epiqendër për të energjizuar të rinj dhe për të fuqizuar ata në fushat e teknologjisë më së shumti. Kështu që piramida do të jetë një vend ku do të mbahet ky takim, është rreth 30 minuta. Zoti Blinken do të mbajë një fjalë para të rinjve, fokusuar sigurisht tek e ardhmja e përbashkët dhe marrëdhënia dypalëse Shqipëri-Amerikë dhe për të treguar këtyre të rinjve se janë modeli i të ardhmes së Shqipërisë dhe se suporti Amerikës ose investimi amerikan tek ta njerëz do duhet shikohet i përkthyer në besimin që shoqëria shqiptare do të japë këtyre individëve. Dhe më duket se bashkë me marrëveshjen ky është një mesazh edhe për ata që janë në vendimarrje se duhet të shohin tek të burime njerëzore. Megjithatë është fokusi ose është ajo që ju thatë në fillim, është vizioni i të ardhmes së Shqipërisë tek e ardhmja e Shqipërisë ata individ që janë realisht moshave përgjithsisht 9-30 vjeç ose rreth 30 vjeç. Çfarë shikohet nga Amerika si njerëzit që mund të drejtojnë Shqipërinë të ardhmen apo të patë mund të jenë në sektore kyç ku mund të japin kontributin falë edhe ekspertizës të marrë nga Amerika. Po padyshim dhe takimi bëhet jo rastisht tek piramida, pra e cila është e transformuar tashmë falë edhe një investimi të fondit shqiptaro-amerikan, i cili e ka kthyer atë edhe në një qendër të teknologjisë, pra të futuristikës, të trajnimit të rinjve me teknologjitë e reja, një sinjal shumë i qartë pra se mbi themelet temi e një Shqipërie të vjetër mund ngulen temi shtyllat e betonta të ardhmes së Shqipërisë. Sigurisht nuk e shmangim dot këtu faktin e sona që piramida është më pak se 100 metra larg shtëpisë Sali Berishës, i cili është shtyrë tashmë në burgun e tij, jo thjesht virtual. Dhe patjetër që ardhja e zotit Blinken si personi i cili e lexoi, besoj ju kujtohet që ai e lexoi vetë temi deklarimin, dizenjimin non grata të ish presidentit dhe ish kryeministrit dhe ish liderit temi ose figurës kryesore të tranzicionit shqiptar, pa dyshim që e bën vizitën tek piramida, jep dhe temi notat e një telenovele, apo jo, sa afër dhe sa larg njëri tjetrit. Pa dyshim, nuk mund të harrohet sot fakti që është zoti Blinken ai që ka përcaktuar Berishën një person non grata për korrupsion madhor dhe menim demokracie. Dhe ndoshta kjo është edhe një prej arsye pse ai sot nuk kishte një fjalim në parlament aty ku ka mbështetës ose i thartë të zjarrt Sali Berishës. Kujtojmë një zonja Clinton, zonja Albright, kur ka ardhur më herët, kanë mbajtur në çdo rast një fjalim kuvendin e Shqipërisë në takime të ngjashme me këtë. Ajo që kanë vënë nga agjenda e sotme është se ndryshe nga zoti Kerry, zonja Clinton e tjerë sekretar shteti që kanë ardhur më përpara nuk ka asnjë pikë takimi me opozitën.
zonja Clinton, kronika që transmetua më herët, tregon të si u takua me zotin Rama kura ishte kryetari opozitës. Po ashtu zoti Kerry ishte takuar me njësër përfaqësuesish opozitar për fshirë zonjën Tabaku. Sot, me sa duket, kosta i duhet paguajnë gjithë opozitarët është kriza e brëndshme dhe mos largimi ose pa aftësia për të larguar nga Sali Berisha, sepse të paktën në atë çfarë është komunikim publik, nuk ka asnjë takim me asnjë opozitar që përfaqëson, po themi, kampin kundërshtar të qeverisë në parlament. Ajo që ti vure re me shumë saksi është padyshim shmangja me kontaktet me opozitën. Për fat keq është ishte një gjë që ne e dinim, por detaj interesant është ajo që te ti që ka shmangur dhe kuvendin. Pra ka shmangur kuvendin i cili nuk funksionon në mënyrë normale prej më shumë se një gati 2 vjetësh, po le të themi prej një viti ajo është thuajse totalisht i bllokuar. Jo më larg edhe se sot mbështesit e Berishës e kanë sërish kanë tentuar ta pengojnë, jo ta bllokojnë punimet e kuvendit. Aty ku ka kaluar dhe një ligj i cili është kontravers dhe kanë gjallur debate, pra i basteve, i bizhozit online, dy deputet majorancës sot kanë absenuar, Erjon Braçe dhe Fatmir Xhafaj, pra një farë mënyre se si po funksionon në mënyrë anormale, ku vendi ka penguar edhe punën normale ti, pra edhe ligjet cilat ndoshta duhet i nështroshin shqyrtimeve, diskutimeve, debateve, ndryshimeve, po marrë ligjën e baseve online, po mund të tasim edhe për bugjenit vitë 2024, i cili kalojim në më pak se 5 minuta pa u debatuar fare. Pra një farë mënyre, mesajji i Blinken, a i shtetetve bashkuar është që ne nuk do vim aty, përsa ko ky kuvend nuk është kuvend, por është thjesht një temi, një pazar i rëmujës të tranzicionit shqiptar. Pa tjetër, nuk mund kaloj pa vëmendje edhe fakti që në kuvendin e Shqipërisë nuk shkoj asnjë përfaqësues diplomat, përsa ko aty ishte Sali Berisha, dhe në momentin Sali Berisha apo jo Esiona u largua për shkak të masës ndalimit dhe arrestin burg, atëherë aty u shfaqën për herë të parë diplomatët. Pra, nuk është se zoti Blinken ka pasur frikë nga bilbilat, thjesht zoti Blinken thotë bilbilat nuk janë temi mënyra se si parlamenti duhet të funksionojë, apo jo. Por jo vetëm, por edhe mënyra se si parlamenti duhet të funksionojë në sensin e transparencës së qeverisës dhe dhënies llogari para legislativit, para pushtetit legislativ që është pushteti direkt që buron nga votat tona, apo jo? Amerika ka qenë e qartë përmes ambasadës, po një të ngjashëm kanë qenë dhe selit kryesore diplomatike të tjera në Shqipëri se parlamenti së pari duhet jetë normal, pra të ketë normalitetin. Normalitetin nuk nënkupton këto që kemi parë nga shtatori e deri më tani. Së dyti, parlamenti duhet jetë llogari kërkues ndaj qeverisë, çfarë nënkupton që edhe mënyra se si qeveria po e përdor të situatë për të kaluar pa dhënë llogari vendimarrjet e saj nuk është një gjë që bekohet apo që përgëzohet nga partnerët tanë dhe kryesisht në partnerin më i madh që është Amerika. Megjithë këtë, do të shiroj të nënvizoj se nuk kanë munguar ato figura që sot e kanë përshëndetur ardhjen në Shqipëri të zotit Blinken, nga opozita e kam fjalën. Është zonja Tebaku që ka bërë një shënim të gjarrit sociale nga Partia Liris, po ashtu ka patur të tilla mesazhe edhe në parlament disa deputet që kanë fol nga ana opozitës që janë pyetur nga gazetarët, jashtë po ashtu e kanë quajtur të rëndësishme. Sigurisht që mungon këtu një zëdhënje nga ana e grupit të Berishës apo se formacionit të rithemelimit, të cilët duhet kujtojmë që Sali Berisha për shembull nuk na ka thënë çfarë ndodhi me padinë që ai bëri në Paris, personalisht zotin Blinken, të cilin pranimisht nuk i njeh ligjshmërinë në raport me vendimarrjen për shpallën non grata, megjithëse edhe zoti Berisha kur flet nga balkoni i tij, nënvizon faktin se për të dhe për Partinë Demokratike Amerika është e rëndësishme, por refuzon ta thotë këtë gjë për vetë zotin Blinken, sekretarin amerikan të shtetit. Është shumë interesante ajo që ti the, Siona, që përveç zonjës Jorida Tabaku, e cila bëri një postim të gjatë në rrjetet sociale sot ku një farë mënyre tentoi të mos anashkalon dhe faktin që Shtetet e Bashkuara kanë qenë përkraj edhe qeverisjeve të Partisë Demokratike, dhe kjo është e vërteta edhe në periudhën e parë kur ata kanë qenë pushtet dhe në periudhën e dytë dhe kanë qenë prapa vendimeve të rëndësishme, siç ka qenë antarësimi NATO apo siç e përmendet edhe në kronikë edhe çështja e procesit të integrimit si pjesë e saj të liberalizimit i vizave me Bashkimin Evropian. Megjithatë, zoti Blinken ka arritur edhe një sukses që ai nuk e di.
Po me siguri do ja thonë, se ka sjell Luxim Bashën në kuvent. Sa po e pam që Basha për herë të parë pas shumë javësh, do thoja unë, është shfaqur në sallën e kuventit i heshtur, i busjeshur, si gjithmonë, po Spaku, megjithëse nuk ka folur për ardhen e Zotit Blinken, ndoshta është mërzitur pak që nuk e kanë ftuar të takojë, e ka sjell në sallën e kuventit. Ky quhet një sukses apo një tjetër sukses i politikës amerikane. I vogël, po jo i parancishëm. Po duke marë parasysh Zoti Basha, kishte festuar Shën Valentin në një zonë shumë të thellë veriore, siç është Lëpusha, në mes të borës me çisme plastike, dhe ka ardhur, ja ka dalë devizat në mëngjes në parlament, mund ta quajmë një sukses patjetër, po kjo nuk konfirmon fakti ose pretendimin e Zotit Basha se ai është në kontakt të vazhdueshëm me ambasadorin amerikan në Tiranë. Një gjë e tillë nuk konfirmohet për sa kohë ai sot është jashtë agjendës së sekretarit Blinken, sikundërse nuk ka qenë në agjendën as publike të Zotit Wisner, që është i ngarkuar me punë. Nuk përjashtohet mundësi të takuar personalisht, por publikisht Zoti Wisner asnjëherë s'e ka takuar Zotin Basha që ka kohë që ai e një vetëm të rikthyer në kryet PD-s.